është i drejtë e çdo grupimi politik që ta shpreh votën e vet, pro, kundër ose abstenim, dhe këtë e vendosin strukturat e Partisë Demokratike dhe jo partitë që dhe shoqatat që mlodhen sot. Ne gjykojmë që përpjekjet për ta politizuar procesin e kushtetutës gjithnjë janë të dëmshme. Dhe pikërisht edhe tentat përpjekja që u bë sot për ta institucionalizuar disi grupimin e partive që i thonë po kushtetutës, mendojmë që kreon një precedent të rrezikshëm për polarizim dhe ne nuk ishim dakord, Partia Republikane nuk ishte dakord që ky të mbrinte në shkallë në një institucionalizimi. Atëherë dhe ne do të shikojmë parametrat tonë me të cilat do të përgjigjemi një mundësie të tillë nga Partia Demokratike.